على رسول الله الله نفلندرويم صلوات السلامة بيغمبيري عليه الصلاة والسلام يدرغويم لس الله نشد نايبرانا عبادتة الدتة سسات ما edhe gjitha ato që kanë kaluar dhe ato që do të vinë. Kemi folë në dersin e kaluar për shefatin, ndërmjetësimin, edhe erdhëm në profundim se ndërmjetësim edhe shefat ka veç prej Allahut. Edhe në botën tjetër, mundet me pas ndërmjetësim kujt i jep Zoti leje, shehidit, shoki për shokin, pejgambert për ymetin e vetë, me laqët edhe Allahu Gjeleshanu. Por me majt ju mytë prej dikuj, me mendu që dikuj shti falë gjinatë dhe ndërmjetësën të Zoti, ju, vetë dush mu, lidhë ti me Allahu Gjeleshanu. Kjo është e përsia islamit. E mase kuptum që kërkujs mundet me të bëndë dobi dhe sun mund me ndërmjetësu për ty, për pa i adhon lejen qelsin Zoti Gjeleshanu, atër kalim të pika tjetër, e cila thotë, a mundet dikush dikon me udhëzu apo udhëzimi është vetëm në dorën e Allahut xhaleshanuhu. Pra, themi se askush askënd nuk mund ta udhëzoj, po të mos jetë ndërhymja hyjnore. Ku Allahu xhaleshanuhu me rahmetin e vet kur doje e udhëzon dikon, veç me rahmetin e vet. Nëse e devion dikon, e devion Allahu me drejtsinë e vet. Keni kujdes, ha? E udhëzon me rahmetin e vet, me mëshirën e vet. E devijon me drejtsinë e vet. Kur Allahu kërkuj nuk i bën zullum. Estagfirullah. Zullumi nuk është cilësi e Zotit xhaleshanuhu. Allah e na ruajt. Këtu e kemi një ajet edhe një hadith. Pra, temat janë lidh, ato të kaluan me këta çodet, ajo pranohet me çodet. Përmendet në hadithin e sakt, thot kështu. Resulullah sallallahu alaihi wasallam me hoxhën e vet ka pas projekt të madh ku hoxha i tij Ebu Talibe e ka ndihmuar Resulullah sallallahu alaihi wasallam shumë. E ka ndihmuar edhe o mundu që kërkush mos më i bëj dëm atij personalisht kurrgjë, pra pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kurrgjë. Edhe për çdo sa mushrik janë drejtu të axha i Resulullah sallallahu alaihi wasallam, qëre nipit kështu, nipit ashtu, fali nipit tan, nale nipin tan, qka mi bo nipit tan, edhe gjithmonë Resulullah sallallahu alaihi wasallam ka pas me axhën e vet muhabbet edhe diskutim, edhe axhën e anën tjetër, mushrikve, ju ka foli, ka thonë nipin tan, zguzoni me prejk, nip jam, sot ju po kur gjo, adin kësi muhabbet e si në mesë konë, si ndërmjetësim. Mas një kohë, o plak, Axha, Ebu Talibi është baba i Hazret Alis. Dhe më thonë, Ali ibn Ebi Talib, Ebu Talibi është baba i Hazret Alis. Kjo e ka rritë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Kur Resulullah i ka pas 6 vjet, i ka dek nana. Pastaj ka marrë në bikqyre gjyshi, babalok. Abdul Muttalib, babalok i ka pas anën. Axha Ebu Talib, ka dalim. Abdul Muttalib jo kënë kryetari Mekës. Edhe sajrë ka majtë në ledhe të qabja, që kanë bëtë diskutim muhabet, babalok e ka marrë pejgamberin sa Allah e se me ka ullin krajnë e djadë vetin, edhe këherë kur së kona babalok i vetë, o ullë njëjtën që me thonë njëjtën shkam, njëjtën vend të babës lëkët vetë. Ka vdek në moshën të dvjeqare, kur o konë pejgamberit të dvjeqë, sa Allah e se me ka dek babalok. Pasaj ka marrë në bikqyri Axha i vetë, Ebu Talibe. Ebu Talibe u konë njëri fukara dhe ka pasë shumë fëmi. Prandaj, pejgamberi së Allah e sëmë ja ka këtu me të mirë Axhës vetë. Kur rritë pejgamberi së Allah e sëmë dhe u bë tregtar, edhe se ka qenë i vogël ka punu Resulullah, edhe parët që me thonë e ka dhonë Axhës vetë. Axhës vetë e ka dhonë parët, se aje ka rujtë që aty ka fjetë. Kur i ka bo Resulullah për 20 vjetë ka fillu me marë me tregti. Edhe pas ta është njoftu edhe me Hatijën, edhe ka punu për ta, ka punu me përqindja. Edhe ka punu shumë parë në shpe. Mëra në 3-4 vjetë, Resulullah sallallahu alaihi wasallam, do thonë, ju kanë qelë rrugë të dujonës, si me thonë, po i vinë milionat në shpe. Pasunia po vlënë të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Shtoja kësaj, që në moshën 25 vjeqare, martu me Hatijën. Hatijën ka qenë milionera asoj kohë.
Ma pasuni pa asap. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tash për mja kthy axhës më të mirë, ja merr me kqyr një fëmijë. Cëllën e merr Aliun. Thotë axh, ti më ke rrit mu, ti më ke rujt, tash ti ki fëmijë shumë, si ki kushtet shumë mira, bjam anë janë fëmijë në shpita me ma hungër me pi, unë e rriti, unë e ruj. E ka marr Aliun radiallahu anhu. Kalojnë vitët, pejgamberi i ban 40 vjetë dhe i vjen shpallja. Mas mirë ti motu e qumë me axhën e vetë, s'ka. Në vend babës. Axha i vetë mbron, e me të hynë kure izolojnë, kure shtinë atë izolimin, kretë fisin, Benu Hashim, familjen e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe axha i vetë, edhe familjarë që në konë hala qafira, edhe ata kanë hynë izolim me pejgamberin, nuk kanë lonë vetë. Familiarizmin e kanë majtë. Ama kur është ka e mira, se kur e kini familjar bërla këtit, s'dush mu identifiku me ta. Ka shku njëri, ka vrave, ka reje, ka bon, ka keqja. Që nuk mund është jo po jam, jo, që ka lidhe yti, po su një dalish krat keqës, nuk ban. Ata i ka ndalë krat pejgamberi, sa Allah vëlesa. Aty o gjaj vetë osmun, atë izolimin tre vjeqar. Edhe u liru më për izolimit, shkun në qabe, e pa të nëvu një urdhën, një letër në qabe, e ka njësë me bismillah, me kasit. E ka njofë me kelit, më shreti, ka njofë zotin, gjemat, mos më nëni që ata s'kan besu në Allah. Kuon dalimi, kuon gabimi më shrekve të mekës, kuon gabimi? Gabimi më shrekve të mekës, ojë sa ata e kan besu Allahun, po bashkë me Allahun i kan besu edhe dhe zotat tjerë. Kërë ka thonë pejgamberi sa Allah, pse pi besoni ata zota? Ka thonë nuk pi besojmë sa ata e në kryus, ata si janë kryus, Allah i nga ka kryu. Po pse pi adhuroni ata? Pi adhurojmë ata se ata në afrojnë të Allahu, temën që këna pas dje, shefat në dërmjetësim. Dhe më thonë, jo lutjet me shku drejt, njërë të ata zotat, ata mi që si pos tjera të Allahu, lutjet. Këtu u konë gabimi më shrikve. Pra ndaj ata kur kanë hypë në një ndeti kur kanë shku, kur ju ka orë cikleti i madhë, tuta madhe, valt, dalë të detit, i kanë harrua ta idhujt. Edhe kanë fillua Allah në anima, në siklet kërën konë. Fa i dhara ki bu fil fulki, Allah thot kërë hypnin në anije. Da'u Allah mu khlisin e leuddin, i banin dua Allahit me sinceritet plot. Fa lemma në gjahum i lelber, e kërë i nëzirë të zotin tokë, që ura të oshin, u këtheshin të ata zotat e vajlat, të ata të rrenshmit. Prandaj ai krime ai ibn Abi Jahli djali i Abu Jahlit, i krime kur e ka çliru pejgamberi sallallahu alejhi wasallam Mekën, i krime djali armikut më të madh, djali Abu Jahlit po ik. Po bën azil politik po lyp, po do më shku, ka shku ka gjithë djanena në port aty detit, me dal ani ka Afrika. Po ik pi Mekës, se s'ka më aty, edhe ai penia Zotin. Po penia edhe këta idhujt. Mushrik, prandaj qënë mushrik, ata që kanë shështu Allahit, nuk qënë kufar, qafira. Qafira janë ata që mohin edhe Allahin edhe gjdo zat tjetër. Mushrik është ata që besën Zotin, po besën edhe dikon tjetër. Kur ka ibn Anije, ai kapiteni Anijes kanë fillu dalgë, dojnë mu mytë. Ka thonë kapiteni, o bura, kretë, këthoni me lutje, ka Allahi. Ka thonë, qka ka Allahi? Ka thonë, Zotit mi lutë tha se që tu në ndetë tha nuk nga bon dobi ata zotat e mojnë. Cëllit Allah bre, tha Allahit o ti, Allahit madhë që në qëllë ati. Tha pa din, nalu, nalu tha njën. Unë tha piqë ati Allahit jem të ikë. Sa i Muhamedi për në thirë me i besu që ati Allahit unë jem të ikë. Se unë e përdu mi ju besu këty në zotave të me. Ti tha për më thush që tash me pështu, veç ati mi lutë. O tha leja ta veçlisen që ti situata, tha nuk të bën kur gjata. Ja, tha, të rënalu. Ka pas pare. Këtheja njën prap. Për çka? Këtheja tha me shkun Mekëm, këthe prap. Unë tha të paguj. Sa të paguj, këtheja prap. Për çka? Tu ikë për Zotit, mjë lutë Zotit me mnimu, jo tha, ma mirë për këthejëm të Zotit. Sa koni arsyshëm, ha? O këtuj të pejgamberi, sa Allah lesem edhe ka pranu Islamin. Këtho në ta shë kuptova, dhe më dhonë një ka ardhë momenti, ka dashtë Allah. Edhe pejgamberi sa sem sa për dobi jashtë temës. Kur nuk e ka përmen, i ka ndalu sahabët me ja përmen me shamje me ofendim babën e vetë. Se ajo kënë armik i madhë.
faraoni këtë ymet e ka qëtë pejgamberi sa dhe se më ka thonë kjo ka pranu islamen, s'keni nevoj tash kur ta kynë të bimë me thonë, Ebu Gjehli, a ma shmen, Zotja dhe vqafën, Allah e shtovë dënimin, sa e ka babë, ma se përmeni Ebu Gjehlin, shuni kërqiti, o konë që ka konë, ka dejka ju kry. Pra ndaj edhe ju të dashur gjemaat keni kujdes, dikush janë ismë falë, Allah e zënë rrugën e drejtë, nuk banë na, na vjen dikush në gjami, ose me një të bimë, ti po valesh, a, mashallah, pa, di për baba ju që kërkun së konë, nuk ki nevoj mi thonë kështu, mase që të pozitat pa lakmush me njërin, o konë që shikone për veti, kjo për veti, në islam nuk banë kërkush gjënojnë e kërkuj, pra ndaj pejgamberi ka ndalu, me a përmen babën për keq, e që ka thonë shuni, këthejme të tema jonë, Ebu Talibi, si ka besu hala pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në zemër e ka ditë që Resulullah e ka hak. Mushrikt u lidha unë aty të kja që kanë ditë Allahun Gjeleshanu e hak. E kanë shkru një letër në qabe Bismillah, në amën të Allahit. Edhe kanë bo kretë regullat e kanë vu legjë. Në qabe e kanë gjitë mrana në qabe, kanë qelë derën edhe mrana. Kush bashkëpunën me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam e ka të ndalume, ka mu leqit, ka mu preja shtupi mekës, ka kështu ligje trona edhe i kanë izolu me roje, i kanë rujt. I kanë qitë me një lugin që atje, së po thonë malë, po me një lugin, largë. Ato që ashtu kanë jetu ata që kanë mujtë me gjithë me hongër, dikush ka vdekë, dikush për gazepi. Deri sa, pejgamberi ka lutë Allahun Gjeleshanu, 3 vjetë. Edhe, e ka që Allah një shpallë e pejgamberi, sa thëmë shpallë e nëndër, i ka thonë atë letrën që e kanë gjitë atë ligjin në qabe, Allahu e ka që krymin, krymi e ka hangër, kretë letrën cëpë-cëpë e ka bo, në tokë. Vetëm ku shkru në Bismillah, qaj janë shtë në gjitë në në morë. Me ju thonë me kuptu se qaj emni Allahit, qaj e ka prishë, e ka që krymin me hangër. Pse me lonë 3 vetë pejgamberin me hekë? A nuk o konë majdash një zotit a? Po, o konë. Po kjo e kalon me vujt për me dhonë me kuptu se s'ka situatë në për të cilën nuk ka kalu pejgamberi jëtë. Izolim 3 vjetë. Edhe muslimantë edhe njerës të engratë edhe të shkretë po ju bëhet zulum në përbotë. Muslimanëve, nga za i kitë të rëthumë, tap, o qësh, ka dalës. Edhe pejgamberi o konë i rëthumë. Po des dikush. Nuk jemi kriju na për këtë dunjo, ne jemi kriju për gjenetë. Dikush des ma herë, dikush ma vonë. Rëndësishme me ditë që kjo nuk është destinacioni jo një fundit, kjo është veç fillimi. Këthejmë në temë, ata për i thojnë, për e qënë një njeri, për e qënë pejgamberi sa sanë, qështu, qështu. Thanë më shrikt, kërë kanë pasat nejen, ata të mledhin, kërë kanë mërë. Nësë është e vërtet që kjo që për thotë Muhammedi sa Allah, sanë, kemi me aprish, dhe më honi zëlimin, kemi me anulluat legjë, letë përzien me neve. Kërë kanë shku për në me kanë gjithë qështu, qështu, ka thonë Allahu. Edhe o prish, pa aty është smua a gjaj vetë, pi pleçnisë edhe. Edhe kanë marë, kanë qunë shpje, kanë shtrinje sen e ven, po vinë pëshohin njerëzit a nekë një sen, edhe një ditë që ka i pejgamberi sallallahu alesem me dashnit madhe për agjen me pranu islamin, sa e shumë ka vujtë bashkë me Resulullah sallallahu aleyhi vësallam. Po aty edhe do qafira që anina onash, të shtrati, ja 3-4 mushrikë, Ebu Gjehli, Filoni, Fisteki, ata qafira, edhe kënena pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah ka shku, aqë qëshia e ma mirë, me ta s'pa mirë, ta, pëtanë, se s'ka punë me ta. Dhe më thonë, bashkjetesa, o konë në atë kohë. Pejgamberi ka hynë mërana dhe pse e në konë ata që aty të e pa, kanë orë me pa, me vizitu. Pejgamberi nuk ka thonë, ku shë mërana, Filoni, Filoni, s'pa hi këtë qonë ata unë e hi. Jo, ka hi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, nuk e ka pas problem. Prandaj jashtë mirë mos po bëni njëri me komplekse. Mos u bëni me komplekse. Bëni, opton, pak më atë më të relaksum. Mos më pas shumë problem. Jo jashtë në shoh filanin, jo jashtë në drej filanin, jo, bë drej. Kaloj. Edhe po i thot Resulullah sallallahu alajhi wasallam, "Wa ajham." Thuaj bra la ilaha illa Allah. Vetëm një fjalë. Me të cilën para Allahot kam me pas argument ditë kiametit me bashkë e fatë për ty. Me nërmjetësu për ty. Ata të këqit. Me njerë s'pelon me full. Për këtojnë, o e Ebu Talib, ku për ty,
A dush me elon dinin e babë, babgjushit tanë? A i pekshyra ta, pekshyra pejgamberin, sa Allahu alaihi wasallam. O agjë, pejgamberi s'po mirët me ta, s'pi u këthem kur fa përgjigje. Së është kua më marrë me ta, është kua me agjën, së onë rëzik të jetë a vdekje. O agjë, thuj be la ilaha illallah, një fjalë, veç një fjalë, ta kam argumenta Allah i me bo dua për ty me të falë zote. Sa të mirën me ke bo, sa më ke një mumë, ke rritë, këtë vujtët bashkë me mujë ke kalu, veç për të mungën. Kemi folë besimi, o shumë rëndësi. Sa të duish banë mirës, këtë thonë la ilaha illallah, nuk të vynë, në botën tjetër, këtë botë po të vynë. Që kam vynë këtë botë, o që kur desune, emnin tonë janë gjesin udhve. U, që kaqë, udhve, ti së banë kur gjanë, vërë do bi. Edhe do që asë langaraqa, munohën ty me të bo, me të ngritë naltë, e ku me ditë qka, në për debata televizive, që se kur gjësë banë do bi në varë. Nëse s'ke thonë la ilaha illallah qelsin e gjenetit. Ata po i thonë, e, që ishpela është dinin e babës tanë, apet për streti, apet ata për streti. Atër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja nisi me qa. Se agja i vetë tha për herë të tretë tha, unë tha jam në fenë e babë, e babalarve të me babës tanë. Dhe më thonë, nuk e pranoj islamin. Pejgamberi u mërzit dhe ja nisi me ka. Shikonit të dashur gjematë, për i zatë zotit, kuptojnë një dinin hakikat. E kemi përmenë pramë. Nuk kam qef gjemati jam, hiç nuk mba qefi, hala me o kapë me ato bindjen, e, babë e babgjësh nga qështu e këna pasë. Jo, blazni. Ne jemi umeti ledzimit, ne jemi umeti dijes, ne jemi umeti përparimit. Dy sene në Kur'an mas shumë t'ju rejhen, të popujt paranesh. Dy sene. Një, paria e devijume, paria e devijume, gjithë paria e devijume, o mënu poplin me majtë një njërancë. Qëre faraonin, historinë e faraonit me Musën? Faraonit ju thonë, une më zotë juj, s'kini ju zotë tjetër. Ma nërës një, ati minisit vetë, një objekt madhë që këtë tamës zotën e Musës. Sa une mendoj që janë për qëllim një objekt e madhë piramidat. Që janë zbulu të manë që janë pini loj dhejut përzime, që shansit bame, që ashtu ata gurt, atë janë në reqne, se cila një për një tjetërën. Allah, e ka përmenë Allah në Kur'an. Paria, s'ka dashtë, në kone Nuhit, në kone Ibrahimit, po i thojmë paria, edhe në kone pejgamberi, po i thojmë paria, na zvim me popullën e thjeshtë, na bën neve, feja veç për neve bosave. Ja, po i thëtë Nuhia, le selam, unë s'muj me përja shtu kërkan, po na jemi paria. Mos më interesan, në sejtë dhe jeni njajtë, në gjami jeni njajtë. Një paria dhe dyta, populata, me atë bindjen që vëjë në babë e babgjësh shështo. Kja nuk banë. Qka është e mira, është e mirë. Qka është e keqe, a ka bo babë, a babgjësh, hitë s'ka lidhja është e keqe. Kthejmë tim, për shka këtë kohës, vdeqe Butalibi, pa imanë. Resulullah sallallahu alaihi wasallam kajti shumë. Edhe u mërzit shumë, edhe në momentin e vdekjes e tha një fjalë. Tha, kam me bo dua për ty sa të muj. S'kam mu nalë hiq. Edhe tha në fund një fjalë, majnë menë që tha. Tha, s'kam mu nalë hiq, deri sa të mnalë e zote. Qka deri sa të mnalë e zote? E kishte një dyshim, a bën me bo dua për këta, a zban hala nuk, se dispozitet kanë arë të zbrit pja lajt, kadal, kadal. Deri kur ka vdek pejgamberi, feja nuk arë plup më njëherë. Prandaj ju trit, men në fen kadal dalës. Ose men në shumë me siklet. Se pejgamberi ka thonë sallallahu aleyhi sallam, kush është të ngon fen? A dhënë, si ku ta kapish një njërë, ti është të ngosh, a ty që të ngon. A ma fen është të ngosh, a jo që të ngon ma shumë, su në mund ishë fen. Feja të mund ty. Dhe më thonë lodhësh. Prandaj ka thonë kape njëse, gradualisht, shkall, shkall, të shku tu, forcu. Që ka thonë, fali 5 vaktet, jo 10. 5, dalin bol. E kjo është e që. Prandaj edhe na themi, për shambull për namazin e taravise dhe kështu, mo falë pak si taman. Sa e duran populli jonë, një orë e 5 minuta, Allah, është minus aty pare. 3 orë. Problem të na. Problem. Këthejmë edhe pak në tim.
Pejgamberi po bën dua shumë për agjënave të sponale, thua Zot fale, o Zot më shiraj edhe po mërzitë pëse Allahu po ja qënë një jetë kuranor, po pejgamber, po i thot, ti nuk mund është me udhëzu kanë dush, është Allahu ai që i udhëzën njerëzit. Ka një jetë tjetër, inë këtë të hedi i la sirati busurit, ti udhëzën rrugën e drejtë, ku në dalimi, pe Allahu po i thot, me një jetë, Me një ajet për i thot, ti s'munësh me udhëzun rrugën e drejtë. Në jetin tjetër për i thot, ti udhëzun njerëzit në udhën e drejtë. A janë kundërshtim këta njënë me tjetërin? Jo. Kur për thot Allahu, ka ardhë aty në temën, ti s'munësh me udhëzun rrugën e drejtë, të tema që ti sunishtin me një islam me zarë. Kjo tjetër, ti udhëzun rrugën e drejtë, është tema tjetër. Dhe më thonë ata që janë në islam, kur vinë me të pytë, du të marë ty me të pytë, se ti orientën ka kajri, ti qënë ka mira, se ti e pejgamber. Nuk ban me shku, me pyet dikon atje në fund të katunit. Ti je pejgamberi që i kallëzon ka e mira, ka e keqja. Jo marr mua në xhamau, tu më thon, "Hoxha, e pyeta unë axhën tam dje, më tha çështu çtu." Jo, axha yt s'është për me dhën fetfa. Por çet katun unë jam me dhën fetfa. Tash pa këtë kuptime, se të funë mua unë paguam për çata. Le se vapin. Doktori i katunit është ai i cili paguhet për mjekimin e juaj. Ai që e mirë mban rrymën edhe rrjetin e internetit, ai paguhet për çata, unë paguam për këta. Edhe Allah po i thot pejgamberit, ti je ai që i orienton në rrugën e drejtë, ty duhet me të pyet ata. Kjo dallimi që pejgamberi s'mun me ulzu, kërkan veç Allah kur të azbut zemrën trak në shpinë më të keqe, a ke parë në shpinë më pa iman, Zoti e çan trang, një djalë të ri ose një vajzë të re, janë ismu fal. Edhe ti çuditesh. Ka herë dhullëzimi tek këta që ai nalt e ka ndorë këtë punë. Ai Allahu xhaleshanu. Prandaj nuk bën me thon babë babgjysh me si ka pas. Pse po çuditesh? Ebu Talibi pejgamberin shpe ka pas edhe sulzu. Se nuk shkon kjo e ki babë babgjysh. Prandaj edhe fundit diani shëqyrin Zotit ju kret bashkë me mua. Çish më ia dit shëqyrin Allahit? A pe shohësh që na pja shohim hajrin pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me mija kilometër larg? As fes, as kabile, as gjaks në lidh me ta, as edhe me mija vite, largësi kohore edhe geografike. Kilometra edhe kohore, 1400 sa vjetë, na sot pja dim, në më thonë, pja shohim herin udhëzimit, mësimjeve të pejgamberit, sa dhe a gjaj vetë jo, Ebu Gjahli, Ebu Talibi, Ebu Lehebi, filani, fisteki, pse, se Allahu ka dashtë, na më udhëzu, vetëm për Zotit e kemi. Qka e jona për fund? E jona është mja ditë qëqyrin dhe me ditë me majtë. Po s'dite me majtë, Allah ja mërë jepë që të rëkuj. A, u gjës për falët djallë jam. Pala e tja ditë vlerën sa duhet. Pala e tja dhonë hakin sa duhet. Ti muna, pasaj ndorët Allahot është ullëzimi. Allah në falët, Allah në përmisoft, Allah në ullëzoft.